Vizita e Zotit Clinton në prag të ditës pavarësisë të Shtetit Bashkuar të Amerikës është e mirë se ardhur dhe mendoj që edhe e gjithë opozita që e konsideron marrëdhënien me Shtetet Bashkuara të Amerikës të veçantë strategjike duhet të jetë pjesë e kësaj e këtij momenti sot ku kryeministri i vendit në emër gjithë shqiptarëve në fakt do të dekoroj zotin Clinton për gjithat kontribut që besoj që e bashkë ndajmë në vlerësimin ton si tepër të rëndësishëm të presidentin Clinton jo vetëm për atë që lidhet me pavarësinë e Kosovës, me çlirimin e Kosovës, por dhe për marrëdhëniet e shkëlqyera gjatë presidencës së zotit Clinton mes Shqipërisë dhe Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo për pjesën e parë. Kështu që mos u vetë përjashtoni, është një ceremoni e hapur. Fakti që e dekoron kryeministri nuk duhet ju pengoj përkundrazi, duhet ta respektoni ftesën për qenë pjesë e kësaj ceremonie. Një ceremoni publike në një ambient hapur, ku mendoj që do nderoni veten tuaj dhe ata që ju kanë sjellë këtu për qenë. E dyta që ka të bëjë me debatin në këtë sens. Mendoj që kuvendi sot ka vendosur një standard të mirë që do duhet ta ndjekim në vitet e ardhshme. Fakti që të pesë institucionet e hierarkisë institucionale të drejtësisë së re janë sot në të njëjtën ditë raportimi dhe kemi bashkuar në 7 orë e gjysmë. Debatin për këtë çështje është një standard i mirë ku unë do t'ju sugjeroja dhe do t'ju kërkoja jo vetëm që të bëni pjesë e këtij debati, 7 orë 30 minuta është mjaftueshmërisht një kohë në dispozicion, por do të ishte mirë që edhe rezolutat të cilat janë dakordsuar në komision të kalonin me konsensus. Edhe pse t'ju them drejtën, e kam thënë një herë tjetër se ishin tre çështje për t'u adresuar. E kam thënë një herë tjetër dhe dua ta ripërsëris. Kuvendi duhet shprehet me një rezolut për drejtësinë tërësi. Më duket pavend dhe duhet ta riparojmë këtë dhe ne kemi bërë një diskutim sot në mbledhjen e grupit tonë dhe mendoj që komisioni për katës ta adresoj. Nuk shkon të bëjmë një rezolut për ILD, një për KLP, një për KLG, një për SPAK-un, një për prokurorin përgjithshëm. Edhe bëjmë një rezolut për drejtësinë tërësi. Dhe nuk e shoh të bazuar në atë që kemi ne në librat tan që rregullojnë punën tonë, bëjmë një rezolut për SPAK. A, kuvendi mund mblidhet bëj sa herë ti tek këtë rezolut. Por kjo është gjë për brainstorming, ta mendojmë dhe vitin tjetër ta adresojmë. Dhe për sa i përket pastaj pjesës tjetër, se vetëm tek zonja Tabaku ka vend për të replikuar se ka ata dy që furnizonin me naftë Miloševićin, çtu them atyre. Atyre sket çtu kthesh përgjigje, me i vendi bie. Por pjesën e ligjeve që ju e quani ligjet e paketës së reformës drejtësi. Tash reforma drejtësi ka kaluar. A, po. A ka nevojë të bëjmë më efektive këtë reformë drejtësi? Pas 5-6 vitesh për të parë çfarë ka gjëra për të rregulluar, padyshim që ka. Dhe vërteta është që të flasim hapur prej fund korrikut vitit kaluar, ka pasur një sër diskutimesh. Në shtator kemi ngritur një grup pune ku unë i falenderoj deputetët që janë pjesë e këtij grupi pune, edhe nga majoranca dhe nga opozita. Janë njerëzit e duhur në fakt që mund ta bëjnë këtë punë dhe mund ta bëjnë atë shumë mirë, të cilët çfarë kanë bërë? E para kanë bërë proces të hapur sepse i kanë ftuar gjitha institucionet që të sjellin propozimet. Natyrshëm, kush do të sjellë propozimet? Institucionet që aplikojnë ligjin e din fare mirë çfarë nuk shkon dhe çfarë duhet përmirësuar. I kanë marrë, por një gjë ta dini nga kjo krau këtë. Ne pa u dakordsuar me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian, ne nuk bëjmë ndryshime në reformën drejtësi. Pa marrë dakordsinë e këtyre dy partnerve,
pa të cilët nuk do ta kishin bërë dot dhe këta përfaqësuesit e lartë këtyre institucioneve nuk do të ishin sot këtu. Do ishte Adriatiku, do ishte ai që i vinte ky se i shkonte i biri që i bënte pazare. Dhe prandaj ju lutem shumë. Jemi serios, mos ta përdorim këtë për politik. Kjo janë çështje të rëndësisë kombëtare. Komisioni, grupi punës e kam përmbyllur dhe në fakt jemi pjesë, edhe ju më duket, jeni pjesë atyre komunikimeve ku institucionet sillin vlerësimet. Këtë javë ditën e mërkurë, ne do të iniciojmë një takim përfundimtar me miqt ndërkombëtar, ata që ta mbaroj. Ata që ne pa të cilët nuk do ta bënim dot reformën. Dhe koha është dispozicion nëse ka vullnet politik që t'i miratojmë, pse jo, edhe në seancën e fundit, ose duke respektuar gjithë limitet, ta fillojmë shtatorin, sesionin e ri parlamentar, me miratimin e gjithë të ndryshimeve, të cilat duhet të marin, edhe njerë ju them, dakordsinë e dy partnerve tanë. Zoja drejtuese seancës, ju lutem, duke qenë se kjo është një seancë e posaçme me i kalendar dhe me i agjendë përcaktuar, të fillojmë me njerë prezantimi i raporteve nga si që është parëshikuar me kryetarën e kolegjës dhe me radhë. Faleminderit.